Lumi Shkumbin vijon të shfaqë një pamje të shëmtuar për gjatë rrjedhës së tij si pasojë mbetjeve urbane që depozitohen nga dora e njerëzit, edhe pse në këtë sezon të nisjes së pranverës përgjatë gjithë shtrirjes së tij duhet të mbizotronte gjelbërimi. Sërish lugina e lumit Shkumbin sipas specialistëve të mjedisit mbetet e sëmur dhe përveç pamjes sjell edhe dëme në shëndetin e njerëzit. Për fat keq ne vazhdojmë të jemi në të njëjtat ujëra kur thon, por tani të turbullta e të ndotura që nuk na bën derë dhe nuk na ndihmon për një jetë normale, sepse këtu është në loj shëndeti i njerëzve. Dhe dihet që nga ujrat e ndotura ka ndikim për keq çdo qytetar. Pasi ujrat e ndotura shkojnë për ujitje tani në verë, me po bëhet fjalë edhe për stinë e verës, tek perimet dhe perimet na kthehen ne me ndotjen që kanë ato. Ujrat industriali shkaktojnë lumit dëmin më të madh, por edhe mbetjet urbane nuk mbeten pas. Lumi Shkumbin është një lum i sëmur, kam thënë disa herë, dhe po të shikosh atje në grykderin e fundit, atje është një faqe dhe nuk mund ta shikosh, domethënë bregun e detit që është zënë me mbeturinat. Vazhdon të jetë një lloj siç ka qenë vitet e tjera. Hedhja e mbeturinave në përrinj të fshatrave me vërshimin e shirave të pranverës, si mbledh ato në bregun e lumit dhe më pas depozitohen në det, duke na dhënë një pasqyrë të katastrofës mjedisore që deti Adriatik ofroi pak ditë më parë. Lumi Shkumbin, 181 kilometra i gjatë, buron në malin e Valamarës me ujëra të kristalta, por gjithçka ndryshon përgjatë rrjedhës së tij edhe në grykderdhin e detit Adriatik, ku mbeturinat dhe ujërat e zeza po shkatërrojnë ekosistemin.